në kujtim të vdekjes dhe botës tjetër. I madhërishmi ka thënë në librin e tij familjar në surën Zumer ajeti 9, ajo besimtari e ka gjendjen më të mirë, apo ai që kohën e natës e kalon në adhurim, duke bërë sejdë, duke qëndruar në këmbë dhe i ruhet dënimit të botës tjetër dhe shpreson në mëshirën e Zotit të vet. Thuaj, a janë të barabart ata që din dhe ata që nuk din? Vërtet, vetën të mençurit marrin mësim. Në vazhdim, do të trajtojmë bisedën për vdekjen dhe ahiretin si dhe çështjet që lidhen me ditën e kiametit, botës tjetër e të tjera. Do të ndalemi edhe në nevojat e diskutimit rreth detyrave dhe përgjegjësive tona si individ në këtë botë kundrejt botës tjetër ahiretit. Padyshim, kjo çështje ka një rëndësi të madhe sepse nga mënyra se si e vlerëson njeriu çështjen e vdekjes dhe të ahiretit, konceptohen edhe shumë nga problemet e jetës dhe veprave të tij në këtë botë. Si shembull për këtë, do të shohim çështjen e Kerbelas, ngjarjet që ndodhen në Kerbela dhe rezultatet e tyre shënojnë bazat mbi të cilat ngrihen çështjet e dynjas dhe të ahiretit, këndvështrimi për ahiretin dhe mënyra e marrëdhënies me të. Njësoj si në ushtrinë e Imam Huseinit, paqja qoftë mbi të, apo në ushtrinë e armiqve.